Mendoj që do të më mbyll. Sa mendon ti? Nuk e di, dyshysh, nuk po kam frikë për sigurinë e virus, mendoj që një lloj propagande për këto, kështu që nuk mendoj që do të më mbyll. Është nëse ka raste në Kosovë këtu, pse mos mbyllet? Faleminderit. Shkon mirë, më mbyll. Vullai, jo, s'mendoj. Pse? Pse s'është e vërtet. Po, propagandë, mendej, vëllojnë se di, smerna shumë me politikë, se jëmë jetën në Berlin këtu e marë për pushime. Po, e ma shumë për të vjetrit. Kjo koronavirus është loj gripit, infekcion mushkri, temperaturë, qësi. Vëllohë, se di, s'pa di që ka thamë mëne. A di një të shëtësumë? Pa, me se orë në këjshi që shi, ja. Sa më thonë një, njerë halatë e na, s'ka asë një rast. A dit një të shqetsu? Jo, nuk ndi, për dit vjen një rasti, nuk ndihmi, kur të fillon, atër. Po thonë që masa duhet ndërmerë në pasit, infektuat dikush me këtë virus? Veç, po, dhe i dihet që erda, edhe në tani me marë masa. Për shkak të parandalimi? Jo, më rësh farë bëllë, do të më mbyll, pse më mbyll? Çka djem pe zot e mirë se vjen, jo s'nihem san, veç pe zot e ndihem shëtsum, pe koronavirusit jo. Jo trova. Për çka? Ne një uri rreth virusit korona. Kur të vjen, çaj që ka taksirate, merr edhe ic. Faleminderit shumë zë. A mendoj që po? Sa mendoj që po ndihni jo ju shëtsum? Jo personalisht, po mendoj më mirë është më mbyll. Normal se po. A ndihni jo ju shëtsum? Jo, ju shëtsum nis fëmia po. Po, duhet. Unë mendoj që duhet më mbyll, shkoku që në ashtë mos me infektu dhe në zonë të atjirë, kështë që shqetsu më jena në këtë buta, më mërmenja që fu. Po, duhet më mbyll. Unë, po e shqetsu unë jam, duhet më mbyll shkollat, se unë thmi së kam, po thmi janë thmi. Duhet më qesu, më mshel. Jo, për momentin jo, bërde e sa s'ka raste të divinitunës. Mendoj që do të me prit me ndo disa rase që atëherë me marë masa? Po, për momentin gjendja është në kontrol, nuk ka diçka që për me mbyllë. Jo nuk dini që të shumë se absolut, jo. Virusi që ka arritë? Jo, është një virus që mundet mu lokalizu. S'kisha thonë, do të bëjmë asë panikë, do të jemi të vedishëm për shdo sen, mirë po. Po jo, s'besej, nuk besej, s'besej që duhet në bjullë në shkullat. Dësha i shkon mi me ma një pushim, përshkak se është tu përhap si shpejt, edhe i shkon mirë krejt me marë mata, edhe me nejnë qpe mi la durë nësë me prej këtyrën, që ke i shkon ma mirë. A dit një është shqetsu? Po, edhe pse jemi jashtë, po dimi shqetsu, se është përhap si shumë. Jo, për asë një mënirë, sepse këto janë gripe që për shdo vit kemi pasën, du t'i përbalojmë teri në ato momentet më kritike kure më rrinë veç dikon një 70% atëre fillojnë në shkollat në bëllën. Kurse si se në shkolla nuk ka të bëj, uroj që gjithë shëndësia kosovare, uroj që edhe ministri shëndësies të kyqet në këtë drejtim dhe se cilë shkollë t'i vyhet ka një mjek, ka një motër medicinale për kujdesin shëndetësor të nxënësve, të arsimtarve dhe gjithë personelit arsimor. Shkollat për të risa nuk ka ndo një rast ende, nuk me ndoj që duhet në bjus. A dik një shqetsum? Shqetsum jo dhe ashtë, sepse nuk kemi edhe shumë një ri reale qaqë për koronavirusin. Me ndoj që është një politikë e shtirë dhe të majo se sa, kaqë. Thank you.